Amén. Hame se hizo a miña ruse, që da. Equity Po mu plas për plase. ty. Po, vdishe për mu, vdishe. Do Me. bëjmë miqësi me gjithë botën, si jam si puna jotën. Zdramse. E, kokshpule, riurta, Mos fillo qëndrejt pëse. që ka hapë rrylli pytite, Mu hap, ha? mu hap. Hajt Se, ta hap ty tani. ke bo sej sot, ha? Patat Ta ka ka kokën. shpatalua, po Jo, hezmi, jo. hezmi, prandaj Jo, që ka jo. hapë rrylli pytite, që kemi, S'na që pëlqen se vërtu, gjella apo kur të arrat ngrohtë në dy njërën, herë. apo të ka Gjella tregu ngrohtë dy qeni në herë. shtatë në njënë. Unë kur futëm me ty në vjetë torp, po që të bënë që në ndjekin shumë njerëz? Në vjetë zarë nga vetja. Po hecë më thuj. Publiku na do bashkë, shu që të rrim bashkë. Nga zori, jo nga qefi, se tishe për mu. Ish kel mëthve, hecë. Hecë. Ku të kam pa? Të Do qop, mos mëlla, mbyllin një shloj, live-in. mëllë shqopin, më bëjmë më kohë si gangsterë të ta fushën të ta, në gjerti për plasë qyret, aty ku Na, i ke, tek, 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 po, ti për plasë qyret aty ku i ke, okej, okay. Ti për plasë qyret aty ku i ke, okej, skuthe, okej, balen, 400 kisha, okej, balena, okej, balena, po dë gjotë ashtë nërje, do me dukte të ashtë nërje, si brime forte, po qa brim shume dreqit, dhe remëm qa kohën mu, dherti me në dreqit, vje këtu ofendojt, do respektje, do respekte, a, po ti do vetëm bananën gojë, zdo atë një gjotë tjetër, ti zemë su, më gjithë drekdak me bananën gojë, ashtu tresh, dherti me në. Do me ofenduat, pas ta e vje kishë kërë e ofendojnë tjerët. Iko, iko. Hajë kikë shko, bushtër, hecë bushtër. Kuçka me patent, kuçka. Gorsh. Ua, kuçka. Mua me kuçka. Kuçka, do da ja, kuçka. Oj, kuçk. Kom hiko. Kom hiko.